Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këndë Vështrim. Unë sot jam me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Luciano Boçi. Zotin Boçi, mirë se erdhët në emisionin Këndë Vështrim. Mirë mbrëma. Zotin Boçi, ishit pjesë e protestës sotme në qytetin e Durrësit. A mendoni se arriti qëllimet? Në fakt, dua të them që erdha me shumë kënaqësi dhe në fakt këtë kënaqësi e vazhdova edhe përgjatë protestës. Pasi pjesëmarrja ishte e kënaqshme, dhe jo vetëm pjesëmarrja, por edhe mënyra organizimit, mënyra qytetare e menaxhimit protestës, jo vetëm nga strukturat e Partisë Demokratike, por mbi gjitha nga qytetarët e Durrësit që reflektuan si gjithmonë qytetarinë e tyre, dhe ajo që ishte më e rëndësishme për protestën ishte pjesa e mesazheve që u artikuluan dhe nga kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha, që doli dhe më shkoqur ose më hapur me idenë një oferte të re për shqiptarët. Sigurisht e gjithë vëmendja e Partisë Demokratike ishte tek kjo protest, pasi ishte para jashtë Tiranës në bazë të një programi që ne kemi ndërtuar për të bërë protesta në gjitha qarqet ose bashkitë kryesore të vendit, pikërisht duke vazhduar kauzën tonë të iniciuar tashmë 6 muaj më përpara, pasi nuk mund të lidhet vetëm me situatën aktuale dhe vetëm me çështjen ndoshi. E them këtë pasi edhe mesazhet e tjera, jo vetëm oferta, ishin mesazhe që në globalitet të cekën atë problematik që qytetarët e prekin çdo ditë dhe në fjalën e qytetarëve që morën zë ose që than idetë e tyre, që artikuluan shqetësimet e tyre. Pra ajo gama e problemeve u prek jo vetëm rritja e taksave, rritja e çmimit të energjisë, faturat e reja në bastritjes së çmimit të energjisë, gjendja e vështirë ekonomike, gjendja e biznesit, gjendja në tërsi e shtresave të ndryshme shoqërore, invalidëve, studentëve. Po çështja doshi zotë. Sigurisht çështja doshi është pjesë e agendës politike, pjesë e rëndësishme e protestës qytetarëve, jo më shumë se e lidhur me çështjen doshi, me vetë emrin doshi, por e lidhur pikërisht me atë person të akuzuar tashmë, mbi cilin rëndon akuza e porositjes së dy vrasjeve që është kryetari i parlamentit dhe që është arsyeja kryesore që ne kërkojmë dorëheqjen e tij, e kemi kërkuar në parlament, vazhdojmë ta kërkojmë me protesta qytetare, do vazhdojmë ende ta kërkojmë pavarësisht vendimeve të fundit që ka marrë prokuroria, pasi ka një ndryshim midis politikës dhe themi drejtësisë politike dhe drejtësisë ligjore. Ka kaluar politika, një moment kulminant. Politika, po, sigurisht, ka kaluar. Politika është në tërsinë e saj moral dhe nuk është thjesht ligj. Ndërsa ligjin tërsinë e tij, sigurisht parsor ka ligjin, por ka dhe pjesën e moralit, pasi është përthyrje një morali të caktuar. Por në qoftë se një figurë politike nuk vlerësohet në parimet kryesore të moralit politik, atëherë detyrimisht ndaj tij duhet të mbajnë qëndrime të caktuara dhe nuk mjafton vetëm ajo pafajësia ose largimi ligjor ndaj akuzave të ndërtuara. Ne tashmë kemi një kryetar i cili dyshohet për porositje dhe i cili nuk ka dorëzuar mandatin e tij prej frikës së avancimit të akuzave ndaj tij. Dhe ajo që ne kemi kërkuar ka qenë që prokuroria në punën e saj të mos ishte e trysnuar pikërisht nga veshja imunitare e kryetarit parlamentit dhe e mbështetësi ti numrit një të qeverisë, pra të kryeministrit. Dhe në gjithë këtë periudhë kohore, kur nuk është bërë kjo dorëheqje, nuk është dhënë kjo dorëheqje, është normale që edhe themi gjykimet tona të jenë të tilla që çojnë në konkludimin që vendimi i prokurorisë ka qenë i trysnuar pikërisht nga imuniteti i zotit Meta dhe në rast se ky vendim do ishte i marrë pa imunitetin e zotit Meta, atëherë edhe këndvështrimet dhe gjykimet tona do ishin të ndryshme. Por pavarësisht se kaluam këtë çështje, kalojmë përsëri ke protesta. Protesta në fakt ishte një kulmim i gjitha atyre shqetësimeve që u artikuluan thash edhe jo vetëm nga kryetari i Partisë Demokratike, por dhe nga qytetarë që morën fjalën dhe që gjetën përkrahje në
pjesën e pjesëmarrësve, por dhe jo vetëm pjesëmarrësve, por dhe në pjesën e tjetër të qytetit, pasi nuk pretendohet që të gjithë duhet të ishin sot. Pavarësisht kësaj, unë do them që ishte një nga mitingjet më të mëdha të organizuara, domethënë në qytetin e Durrësit për raste të tilla, përjashtoi rastet zgjedhore dhe unë them që është një refleksion dhe një revoltë e mbarsur përgjatë kësaj kohe keq qeverisje, e cila sigurisht ka pikat kulmore të saj dhe një nga pikat është çështja e fundit e porositjes së vrasjeve, por që ngërthen në vetvete atë problematikë që ne e kemi ngritur vazhdimisht përgjatë këtyre muajve dhe për të demaskuar këto politika anti-qytetare dhe që gjithnjë më shumë po rënojnë qytetarin shqiptar, po rënojnë mirëqenien e familjeve shqiptare dhe po humbasin shpresën e shqiptarëve. Ajo drita në fund tunelit ka filluar të fiket dhe mezi dallohet dhe ne duam që ta ndezim atë dritë duke ofruar ofertën tonë, duke ngritur besimin e rënë për shkak të një rotacioni politik i demonstruar në datën 23 dhe për të ngjizur atë shqetësimin qytetar me shqetësimin ton politik. Pra për t'i dhënë shpresës një ndriçim të ri, sikurse për t'i dhënë një besim të ri qytetarëve, për arsye se i takon Partisë Demokratike si forcë kryesore opozitare që tjetë në drejtim të tyre protestave si shprehje e shqetësimeve qytetare dhe që tjetë në balë të këti aksioni politik i cili kërkon një konkludim dhe një zgjidhje politike që duket që është krejtësisht e domosdoshme, pavarësisht se vendi duket sikur ka një normalitet zgjedhor përderisa jemi në prag të zgjedhjeve lokale dhe duket sikur është e parësyshme që në rrethana të tilla ne si forcë politike të avancojmë në kërkesat tona për zgjedhjet të parakoshme. Në fakt, kjo gjë është kërkuar, është artikuluar dhe nuk është artikuluar si një rrufen qëllë të pasur, si një kërkes kapriçoze, një force politike, por është si një konkludim edhe si rezultante e gjitha atyre shqetësimeve që sot njerëzit realisht kanë si rezultati i asaj kontrate të prishur pikërisht me këtë majorancë dhe këtë kontratë nuk është qytetari që e ka prishur, por është pikërisht qeverisja që e ka prishur, pasi në gjithë pikat e saj i ka shkelur me katër këmbët premtimet ndaj qytetarit, duke e lënë atë krejtësisht të çorientuar, të habitur, të çoroditur përballë së ardhmes vet, përballë së sotmes dhe përballë atyre kërkesave që ai ka për jetesën e tij dhe për ato kërkesa që ai ka për politikanët, cilët kanë detyrë ta drejtojnë në rrugën e duhur dhe jo t'i vendosin pengesa të pakalueshme në rrugën e tij. Dhe unë do thoja që kjo protest ka pas edhe jehon, ka pas jehon në qarqet e tjera. Ne përgjatë kësaj kohe do fillojmë riorganizimet e këtyre protestave dhe në qarqet e tjera. Dhe në këtë rast, në fakt, falënderimi i optimizmit i takon qytetarëve Durrësit, prandaj doja të ndalesha në këtë pikë, pasi një inicim i tillë me një hap kaq, me një trend kaq pozitiv mbështetje dhe përkraje, do shërbej edhe si themi si fjalë për të zgjeruar këtë lloj mbështetje dhe në qarqet si Elbasani, Korça, Vlora, Fieri dhe me radhë Shkodra në gjithë Shqipërinë. Kthehemi tek çështja e Doshit, thamë që ka arritur një moment kulminant. Prokuroria kërkon arrestimin e dy deputetëve. A do ta përkrahë Partia Demokratike? Votoi pro kësaj kërkese në parlament? Ne në deklaratat tona në përgjithësi ne kemi respektuar vendimet e prokurorisë dhe vendimet e gjykatës. Në fakt mos harrojmë, po t'i kthehemi çështjes së imuniteteve, iniciatore për heqjen e imunitetit ka qenë Partia Demokratike dhe në fakt tani nuk kërkohet heqje e imuniteti, është dhënia një vistoje për çështjen e arrestimit të dy deputetëve dhe në modalitetet parlamentare zakonisht kërkesat e prokurorisë janë kërkesa që vijojnë të respektohen dhe të zbatohen dhe qëndrimi i grupit do përcaktohet në mbledhjen e tij më të afërt përpara seancës së jashtëzakonshme ose të zakonshme që do kërkohet për çështjen e hapjes së procedurës së ndalimeve ose arrestimeve të dy deputetëve në fjalë.
Dhe ajo që ne kemi thënë dhe e themi, është që kjo luftë e brendshme, tashmë e eksploduar në format e saj ekstreme brenda maxhorancës, ka konkluduar në një formë tillë, formë të cilën ne e kemi paragjykuar në mënyrën se si ajo ka ardhur, pra duke ndikuar në një proces hetimor me emra me njerëz që kanë imunitet dhe që kanë ushtruar presionin e tyre nëpërmjet këtij imuniteti, ndoshta në vendimin e prokurorisë. Unë nuk dua të bëj shumë komente sepse janë vendime cilat duhen respektuar, por që sigurisht që kanë drejtësit e tyre dhe kanë shumë mos përputhje edhe logjike, edhe të hetimit, por edhe të gjërave që sigurisht janë thënë në media dhe janë thënë në opinionet ndryshme. Këtu dua të precizoj që hetimi ka sekretin e tij. Pra jo gjitha gjërat që janë brenda hetimit janë në media, por mjafton që të vjetre një diferencë e madhe midis deklaratave të dy deputetëve që nuk kanë përputhje me njëri tjetrin për të ngritur pikpyetjet e radhës në raport me akuzën e inskenimit që i është mveshur në këtë rast të dy deputetëve dhe personit tashmë të arrestuar prej kohësh në që është në qelitë e paraburgimit. Dhe pikpyetjet më pas do shtohen edhe për shkak se me devijimin e kësaj akuze ndaj zotit Meta duket sikur çështja është sfumuar dhe çështja është mbyllur me shpejtësinë e erës, por në fakt nuk është mbyllur as me shpejtësinë e erës, as me shpejtësinë e dritës, siç do zoti Meta apo zoti Rama. Çështja për mua sapo ka nisur dhe ai konflikti brenda kësaj maxhorance i shfaqur si konflikt interesash të pista, si konflikt themi i klaneve të caktuara, si konflikt i mentaliteteve kriminale, tashmë do marri dimensione të tjera dhe implikimi i njerëzve të tjerë brenda kësaj maxhorance, përfshirë kryeministrin, gjithmonë është opsional dhe është krejtësisht i mundshëm. Dhe në qofë se flitet për një inskenim të kësaj përplasje, unë pretendoj që aktorët kryesor të inskenimit përplasjeve sot fërkojnë duart prapa kuintave, me idenë që kam përfituar, pasi ata janë arkitektët kryesor të kësaj situate, kam përfituar dhe kam dalë të larë nga situata e krijuar, madje duke i humbur pik edhe kundërshtarit të brendshëm politik, dhe njëkohësisht duke bërë gjoja sikur po zbaton kërkesat e ndërkombëtarëve për të larguar personat e inkriminuar nga parlamenti. Apo tentohet të arrijë dekriminalizimin? Dhe sigurisht, po, edhe këtë do e argumentojmë, sigurisht personi i cili sot fërkon duart për këtë situatë, i cili pretendon që është fitimtar i situatës, është kryeministri, por në qofse ne sot flasim në nivele tilla, ligjërimi ose bisede për krime, për vrasje, për inskenime vrasjesh brenda një maxhorance, kjo lloj situate ligjërimi, kjo situatë gjykimi, kjo situatë e cila ka kapur peng politikën shqiptare dhe jetën politike sociale shqiptare, ka një arkitekt dhe arkitekti i kësaj situate është pikërisht kryeministri aktual, i cili ka thirrur nën armë krimin për të fituar zgjedhjet e 23 qershorit dhe sot e thirrura nën armë i është kundërvën në kuptimin e përplasjes së interesave dhe ka dalë mbi sipërfaqe pikërisht ai lum që ishte grumbulluar prej kohësh brenda kësaj maxhorance. Dhe sigurisht situata e thashë që në fillim nuk duket se është mbyllur, ajo sapo ka filluar dhe ne do shohim dhe do presim edhe gjëra të reja, sigurisht deklaratat e mia nuk janë të ngjashme me deklaratat e përfaqësuesve të LSI-s, qoftë të zotrive X-i dhe Y-i, cilët pretenduan që ne do shihnim gjërat habitshme dhe për ato deklarata mund të quhen edhe dëshmi treme, mund penalizohen sikurse janë penalizuar dhe deputetët e tjerë, por ne do shohim që sa do avancojë prokuroria në bërjen e drejtësisë dhe pastaj gjykata në dhënien e drejtësisë. Pasi ai allogjizmi i përmendur nga mua në fillim,
prek edhe deklaratat e ndryshme të ati rrethi dëshmitarës që u thirën në bas të thënjeve. Dhe në bas të thënjeve janë grumbulluar disa prova që çuditërisht dy personat që kishin kundërthënjet më të forta u akuzuan për të njëjtën gjë. Kjo mbetet për të sqaruar, mbetet për të parë në vazhdimin e çështjes së gjykimit të çështjes. Unë nuk pretendoj që duhet ketë arrestime të tjera, unë pretendoj që i akuzuari i kryesor për porositjen e vrasjeve të mbetet i akuzuari i kryesor dhe të jap dorëheqje nga imuniteti i tij për t'u nënshtruar pikërisht themi proceseve hetimore ose pyetjeve si dëshmitar, sikurse të gjithë deputetët e tjerë dhe të mos jetë i favorizuar në këtë lloj procesi dhe prokuroria të mos jetë ndikuar pikërisht nga ky pushtet i madh politik, pasi drejtësia vërtet është një pushtet i pavarur, por në demokraci, por është derivati i pushtetit politik, ka ato rezonancat e veta, ka ndikimet e veta, dhe me qëllim që të jetë krejtësisht i pandikuar, është shumë e domosdoshme që pikërisht politika mos ndikojë në format ndryshme, qoftë në forma thirrjet prokurorit, qoftë në forma takimesh, qoftë në forma deklaratash dhe qoftë në forma imunitetesh. Pasi po të bëjmë një retro dhe t'i kthehemi atyre që janë ndikuese deklaratave politike. Ka ndodhur ajo që është parashikuar nga kryeministri, ka ndodhur ajo që është parashikuar nga kryetari i parlamentit. Pra duket sikur është ndjekur logjika e presioneve tyre dhe nuk ka logjikë hetimore brenda procedimeve të kryera. Por të mos themi gjëra parakoshme, gjithsesi, pra ajo që ne kërkojmë që vazhdojmë ta themi, e artikuluam dhe sot, është dorëheqja e kryetarit parlamentit, mos mendoj zoti Meta që nuk është më i akuzuari kryesor, jo, mbetet i akuzuari kryesor për porositjen e dy vrasjeve, pasi edhe personat që sot procedohen për tu arrestuar, vazhdojnë të mbrojnë tezën e tyre që porositja ka ekzistuar, që vrasja është iniciuar dhe që ka pasur një skenar. Çështja e skenarit vrasjes dhe e një skenimit vrasjes mund përputhen me njëra tjetrën, por mund të jenë edhe të ndryshme nga njëra tjetra dhe kjo është një gjë që duhet sqaruar nga organi kompetent në këtë rast dhe të ketë një avancim në procesin hetimor. Avancimi i cili duket i ndaluar tani, përderisa kërkohet dhe pjesa e arrestimit dhe prokuroria duhet vazhdoj procesin hetimor për të konkluduar më pas një proces gjyqësor, por ajo duhet jetë gjithë përfshirëse në procesin e saj, me qëllim që e vërteta të dalë si e tillë në sipërfaqe dhe ajo, më thënë, tjetë një e vërtet e barazuar me realitetin dhe jo një e vërtet e gatuar në zyrat e kryeministrisë apo në zyrat e kryesisë së kuvendit. Riboçi, po afrojnë zgjedhjet lokale, dhe ju jeni saktuar drejtues i fushatës në zonën Librazhdes, mos gabohem. Po. Sipas jush, cili duhet të jetë profili i kandidatëve të ardhshëm për bashkitë në vend? Në fakt ne kemi nisur një proces ose para proces zgjedhor brenda strukturave në bazë të udhëzimit të PDSH-s, janë ngritur grupet e punës sipas traditës të kryesuar nga deputet ose drejtues lart Partisë Demokratike në bashkit ose në degët kryesore të Partisë Demokratike dhe kanë filluar propozimet nga seksionet, afatet tashmë janë përmbyllur të propozimeve të ardhura nga seksionet dhe këto propozime janë dërguar në PDSH në bazë të deklaratave të personave të propozuar pas së selektohet lista e cila ka finalitet në bazë të vendimit që do marrë kryesia e PDSH-s kandidatin i cili do përfaqësoj Partinë Demokratike në njësitë zgjedhore përkatëse 61 njësitë përkatëse. Unë pretendoj që profilin më mirë se e ka dhënë antarësia nuk mund ta përcaktoj unë teorikisht. Normal personi duhet të jetë njëri me reputacion publik, njëri i cili ditë komunikoj me njerëzit, i cili ka vizion, i cili ka ide për bashkinë cilin kërkon të zgjidhet,
që ka predispozitën për të qenë afër komunitetit, për të shërbyer komunitetit, dhe sigurisht një njeri që është i spikatur në fushën e ti profesionale ose në kontributin e ti publik dhe politik. Dhe unë nisem nga përvoja e drejtimit grupit tim, në gjitha propozimet që unë kam marrë, kam parë që antarësia PD-së është fokusuar pikërisht në këto vlera dhe në këto cilësi të kandidatëve dhe kanë tentuar të sjellin paranesh pikërisht to statura politike dhe publike, cilat me thënë drejtën edhe ne na vënë në vështirësi pastaj selektimi final, ose duke dhe barazia dhe konkurenca nga kryesia partisë demokratike që jemi dhe ju. Sigurisht, domethënë që jemi dhe ne, sigurisht që është një proces i cili kërkon një urtësi, kërkon një mirëkuptim, kërkon më pas që pas daljes së kandidatit, gjithsecili nga antarësia të identifikohet me vetë kandidatin edhe konkurentët dhe vetë antarësia me qëllim që të finalizohet pikërisht ajo që kërkohet të arrihet nga gjithë fitoria e kandidatit për njësinë zgjedhore. Dhe njerëz tillë ekzistojnë jo vetëm në vendin ku unë jam drejtuar, në bashkitë Prenjas dhe Librasht, në procesi është po i tillë edhe në Elbasan, dhe procesi është i tillë po në Shkodër, po në Durrës, edhe në themi bashkitë e tjera, njerëzit e propozuar, vërtet në bazë të një prurje tepër cilësore, presim me padurim që ketë një vendimarrje finale për kandidatin i cili do na përfaqësojë ne në zgjedhjet e 21 qershorit. Po cili do jetë raporti me Alatët? Konkretisht për bashkinë e Durrësit, është pikërisht Partia Republikane që ka shprehur dëshirën për kandiduar zotin Duka. A mendoni që Partia Demokratike duhet t'ia lërë këtë tort kaq të madhe Partisë Republikane? Në fakt, po e nis nga kjo pjesa e tortës, një fjalë që duhet dal nga fjalori politik i zdjathës, pasi e majta e përdor edhe në mënyrë figurative dhe në mënyrë reale, kam konsiderat këtu edhe deklaratat e fundit edhe të zotit Meta në lidhje me tortat. Shqipërinë në fakt ata e konceptuan si tort që me hartën territoriale, kur ndan pjesët e tyre, i ngjyrosën si pas shijeve, një me kivi, një me qershi, një me lule shtrydhe, si pas numrit votave, po kjo është një histori që do ketë debatin e saj pas zgjedhjeve, sepse ne kemi thënë dhe themi që këtë hartë nuk e pranojmë, në zgjedhje kemi hyrë, sepse në atakon si forë serioze, përballemi me sfidat politike që ofron koha, çështja e rishikimit të ndarjes territoriale është çështje e sartmes, dhe sigurisht që ne do merremi me këtë çështje në momentin më oportun të mundshëm dhe kur të kemi mundësitë që të lançojmë idetë tona në lidhje me reformën, pra kur të kemi edhe drejtën e qeverisjes dhe votbesimin rreth parë të qytetarëve. Çështja e marrëdhënies me Aleatët është një çështje që ende është e pavendosur, është në diskutim e sipër. Ne Aleatët i konsiderojmë si faktor shumë të rëndësishëm në fitoret e zgjedhjeve, qofshin këto zgjedhje lokale, qofshin edhe zgjedhje politike, pasi ne kemi qenë gjithmonë dinamik në marrëdhënie me Aleatët, pa i konsideruar si inferior, por madje duke i atashuar atyre vlera reale që i kanë dhe duke u mbështetur dhe duke i mbështetur. Dhe treguesi më i mirë i kësaj janë zgjedhjet e 23 qershorit, ku shumë drejtues të partive Aleate ishin pjesë të listave të Partisë Demokratike. Edhe unë nuk them që kjo mënyrë sjellje, vlerësimi, respektimi i Aleatëve ka ndryshuar, dhe madje mund shprehet edhe në forma akoma më zemërgjërsie në raport me Aleatët. Problemet gjithmonë lindin sepse tendenca partive të vogla është që të kapin dhe të tentojnë në zonat të rëndësishme të zhvillimit ekonomik të Shqipërisë, siç është Durrësi, siç mund të jetë Elbasani apo ndonjë zonë tjetër, dhe atje ku mundësia fitores duket sipas sondazheve duket të jetë më afër dhe nuk sakrifikojnë kandidat në zona ku rëndësia zonave është relativisht më e vogël, se çdo zonë ka rëndësinë e vet, por dhe ku mundësia e fitimit është më e largët në bazë edhe të sondazheve që bëjnë në këtë rast partitë e vogla. Është një temë e cila do elaborohet ndërmjet drejtuesve kryesor të partive Aleate dhe të kryetarit të PD-s. Deri më tani nuk kemi konkludime, por unë do thoja që
kandidati i Partisë Demokratike, pavarësisht aleatëve dhe rëndësisë tyre, kandidati i Partisë Demokratike është gjithmonë kandidati që tërheq më shumë entuziazëm, që krijon më shumë frymë në zgjedhje dhe që angazhon më shumë forca për shkak se organizimi na detyron ta themi një gjë të tillë. Partitë politike të vogla, aleate tona dhe kundërshtare nuk kanë strukturat kapilare që ekzistojnë në strukturat e një partie të madhe, përndryshe KPD-ja ekzistojnë tek PR-ja ose partitë e tjera nuk janë në durës në të njëjtin format, në të njëjtin aktivitet, në të njëjtën shtrirje dhe unë do thoja që kjo është një nga elementet kryesor që duhet të bindë aleatët tanë që kandidati më së shumti në tërsinë e përfaqësimit të jetë i Partisë Demokratike. Ajo forca e aleatëve duhet të jetë prezente, por unë do pretendoja që aleatët prezencën e tyre më shumë ta shprehin nëpërmjet këshillave bashkiake, duke futur elementet e tyre potent dhe të cilët do jenë mbrojtës të filozofisë të drejtimit të bashkisë sipas dhe programeve caktuara politike që ato kanë dhe që i shprehin. Në rastin e Durrësit, sigurisht ka pasur një debat, ka pasur një para rendje, zgjedhje ose para përcaktim për kandidatin, nuk dua të bëj komente për emra të caktuar, sigurisht, Zoti Duga është një nga personalitetet e politikës shqiptare, është një nga njerëzit që gëzon në respekt, në krahët politik, për shkak të kontributit personal dhe të karakterit që ka treguar përgjatë këtyre viteve, por këto nuk janë element që mund paracaktojnë fituesin e një gare dhe të përcaktojnë përfaqësuesin e një aleance. Aleancat kanë rregullat e tyre, funksionojnë në bazë të marrëveshjeve politike dhe në bazë të dakordësive të palëve për zona të caktuara zgjedhore. Unë do thoja që në një mundësi të daljes një kandidati nga Partia Demokratike, mundësia për të fituar më duket më e madhe, pasi e thash i gjithë ai skalion partijak që do organizohet dhe që krijon frymën dhe entuziazmin, do vi pikërisht nga strukturat e kësaj partie, që atë iden e trokitjes derënder, e fushatës kapilare, takimit njerëzve, të themi trokitjes tek zemrat e tyre do ta ketë parimin kryesor të punës dhe që mund të realizoj më pas jo vetëm dëshirën e antarëve të Partisë Demokratike, por dhe dëshirën e antarëve të Partisë Republikane, sikurse të partive tjera, për të arritur suksesin e merituar në Durrës dhe në ato qytete ose bashki ku do ketë çështje, më thënë, të tilla të bashkëpunimit me aleatët. Atje ku aleatët tanë ndjenë që janë shumë potent, mund të t'i lihet dhe t'i tolerohet, në këtë rast jo t'i tolerohet në kuptimin që është dëshira PD-s për t'ia lënë, por të kenë fuqi vendimarrje në këshillat bashkiak që do jenë instrumente shumë kryesore në drejtimin dhe qeverisjen vendore, pasi pretendohet që edhe ligji për pushtetin vendor do ndryshoj, ne themi që duhet kishte ndryshuar dhe kompetencat e këshillit do jenë shumë më të mëdha se kompetencat e sotme që këshilli ka dhe autoriteti i tij do jetë më i madh, sikurse autoriteti i personave që do jenë antar të këshillit do jetë më i madh se sa ai i sotëm. Megjithatë, nuk ka definicione në këtë çështje. Aleatët kanë dëshirat e tyre, aleancat janë krejtësisht të domosdoshme dhe konkludimet jo gjithmonë janë pjesë ose hecin sipas emocioneve tona, por ndjekin logjikat hekurta politike dhe ndonjëherë detyruese, por ajo që dua të them është që konceptimi i një aleance duhet jetë gjithëpërfshirës dhe në rastin kur në bashkitë caktuara përfaqësuesi do jetë i një sigle tjetër, në çdo moment ai do jetë dhe duhet të gjykuar sikur është përfaqësuesi i Partisë Demokratike dhe aktivizimi i gjithë strukturave të Partisë Demokratike duhet jetë në të njëjtin temp dhe ritëm sikur kandidati të kishte dalë nga vetë Partia Demokratike. Zoti Boçi, ju jeni pjesë, e thashtë më parë, e kryesisë Partisë Demokratike dhe tek ju do vi edhe lista e Durrësit. Ju vetë çfarë kriteresh do përdorni për të përzgjedhur kandidatin e ardhshëm?
Në fakt... Janë artikuluar disa emra? Po, janë artikuluar disa emra. Në fakt, vota ime do shkoj për atë personi cili përmbush atë dëshirë. Ka kandidaturën nga bota akademike? Sigurisht, nuk mund të them, me qënë se jam akademik, duhet akademik, nuk mund të barazoj këtë, sepse quhet egoizëm profesional. Unë vetë do zgjidhja atë personi cili arrin të ketë komunikimin e afërt me publikun, që di të zgjidhë hallet e publikut, dhe që di të ke fundit të dëgjoj publikun, dhe që ti përgjigjet kërkesave ti në çdo orar të ditës dhe të natës, dhe i cili ka ide, vizione dhe projekte konkrete për zhvillimin e bashkisë, për zhvillimin e qytetit, për zhvillimin e rajonit që ai do drejtoj. Dhe në këtë rast, unë nuk mund paracaktoj askënd, pavarësisht emrave që i kam të gjithë njohur, por do thoja që ajo që më gëzon në këtë rast dhe që më bën entuziast edhe për Durrësin dhe për bashkitë e tjera, është që cilësia e kandidatëve të propozuar, siç e thash, nga baza, është shumë tepër e lartë. Dhe vendimarrja në këtë rast është shumë e vështirë. Çdo njeri që do jetë jashtë vendimarrjes duhet na kuptoj që zgjedhja nuk është thjesht emocionale, po e arsyetuar dhe nuk ka diferenca nga mos zgjedhja. Por gjithë duhet bashkohemi që kandidatin që ne përcaktojmë ta nxjerrim fitues. A duhet presim shumë? Kjo duhet presim shumë është çështje që e vendos kryesia e vogël e Partisë Demokratike dhe ne jemi në situata politike ku kemi kulme ngjarjesh shumë të rëndësishme politike, pra jemi në një situatë kapitalizuar për shkak edhe të akuzës ndaj kryetarit të parlamentit, kemi një kërkesë për dorëheqjen e tij, kemi një aksion politik shumë të rëndësishëm për demaskuar pikërisht varfërinë që ka pushtuar Shqipërinë, për demaskuar faktin që varfëria është ulur këmbëkryq, ndërsa shtetarët tan janë ulur këmbëkryq duke luajtur shah me kokat e kolegëve të tyre. Por gjithsesi ne kemi detyrimin e një procesi zgjedhor i cili ka fatet e tij. Uzimi i ka përcaktuar mirë afatet dhe unë pretendoj që ne do respektojmë afatet e përcaktuar në uzimin e PDSH-s. Në momentin kur uzimi e përcakton, atëherë të gjithë do shuajmë kuriozitetin. A mund të jetë i njohur për publikun uzimi? Për afatin në fillim të prillit besoj se do ketë një përcaktim shumë të sakt edhe të emrave të kandidatëve të cilët do garojnë në bashkitë, në 61 bashkitë ose në bashkitë kryesore. Sigurisht padurimi në këtë rast nuk është padurim kurios, unë ju kuptoj shumë mirë, pasi vetë struktura kërkon që të dalë emri i kandidatit dhe të ndërtojë edhe fazat e fushatës. Këto fushata nuk janë si zgjedhjet e tjera lokale, pasi territori i mbuluar tashmë për shkak ndarjes është shumë i madh dhe kandidati do i duhet më tepër kohë në dispozicion për të arritur të shkel të gjithë territoret ose qendrat e banuara me qëllim që të realizojë edhe lançimin e ideve dhe të vizionit të tij dhe të realizojë atë komunikimin e domosdoshëm me publikun, që publiku të heqë skepticizmat e tij dhe të shprehë edhe vullnetin e tij ditën e votimit, por sigurisht ky vullnet është më i qartë dhe më i sigurt kur ata arrin të realizojnë kontaktin pikërisht me kandidatin. Dhe unë besoj që jemi në kohën e dur, nuk kemi as shumë herët dhe as shumë vonë, pavarësisht se për bërjen e fushatave ka shumë ide, bëhen për 30 ditë, bëhen për 40 ditë, çështja e kandidatit është përtej afatit kohor të fushatës, është një çështje njoje ose paranjoje që mua më duket normale dhe domosdoshme për tu realizuar. Sigurisht këtu ka dhe element strategjik, duhet i pranojmë politik në raport me kundërshtarin, ku secili pret që dalë i pari me kandidatin e tij me qëllim që kundërvënia e vlerave të jetë ballafaquese dhe në nivele të barabarta, pasi këto janë lëvizje strategjike. Është një lloj teorie e njohur, sikurse mund ketë edhe dalje emrash në minutat ose në afatet e fundit, pasi do mund ose do tentohet dhe me dalje figurash njohura publike, cilat nuk ka nevojë për atë aspektin paranjohës që unë e parashtrova, por që njihen mirë nga publiku për vlerat e tyre dhe që krijojnë komoditetin që afati i deklarimit në bazë të strategjisë
për të gjykuar për par hapet e kundështarit të shtyhet në limitet kohore të fundit të daljes së emrit të tij. Dhe në këtë rast, domethënë kjo është një situatë që duhet gjykuar si e tillë dhe duhet pranuar si zgjidhje që vjen si domosdoshmëri, jo thjesht e dëshirave, por dhe e rrethanave që detyrojnë një zgjedhje ose zgjidhje të tillë. Pra, të mos themi në fillim të prillit dhe nuk dolën këto kandidatë dhe të vazhdojmë atë idenë e supozimeve ose idet e tjera. E rëndësishme është që në momentin e daljes e gjithë struktura e Partisë Demokratike të jetë e përbashkuar rreth emrit të kandidatit, rreth qëllimit tonë përbashkët për të ofruar para qytetarëve vizionin, idenë më të mirë, mënyrën më të mirë të qeverisjes së njësisë bashkiake. Dhe Boshi, tha që këto zgjedhje nuk janë si zgjedhjet e kaluara. Çfarë strategji ndryshon Partia Demokratike? Në fakt, unë kam përvojën e zgjedhjeve dhe do kapja, do prekja shumë element të bërjes një fushade, pasi ne kemi pasur gjithmonë një element të zhvilluar enfatik të bërjes fushatat mëdha me shumë, themi, zhurmë, kuptimin pozitiv të fjalës, me shumë entuziazm, me shumë thirrje, dhe sigurisht kjo krijon atë frymën e domosdoshme dhe krijon edhe jehonën e domosdoshme përtej momenteve kur zhvillohen këto takime. Unë do thoja që ky element është i domosdoshëm, por duhet parë në një masë caktuar. E rëndësishme është që ne të trokasim në çdo derë për të kërkuar besimin, për rikthimin e besimit dhe për të kërkuar mbështetjen. Pra, do përdore atë term që ndoshta e konsumova, duhet bëjmë një fushat tepër kapilare në gjitha elementet e saj dhe nuk duhet të mjaftohemi me promocion mediatik, me promocion grupimi ose promocion qendre tubimesh ku kandidati shpalos vetveten programin, idetë e tij, ku hidhen ide politike edhe bëhet luftë politike. Unë do gjykoja që kandidati duhet të jetë ai njeriu sikurse gjithë njerëzit e tjerë i barabartë, por me cilësinë e vetme që është kandidat në raport me tjerët dhe të jetë ai që ngjis besimin tek qytetarët në mënyrë të shpeshtë dhe në takime gjithmonë frekuente, me qëllim që dhe realizimi i barazimit me kandidatin, jo vetëm brenda strukturës, por edhe përtej strukturës, të jetë i realizueshëm. Ajo që ne na ka rënë ose na urrëzua për gjatë kësaj kohe ishte pikërisht kontakti me qytetarin. Ajo pjesa që ne e kemi thënë si arrogancë e pushtetit ishte shkëputja e drejtimit pikërisht nga njerëzit e thjeshtë. Dhe distanca e krijuar ishte aq e madhe sa u reflektuam pas në votë. Dhe është krejtësisht e domosdoshme që përfaqësuesit tan, jo vetëm kandidati, por gjithë strukturat e Partisë Demokratike, të shpërndahen në gjithë pjesën, themi, të mbulimit të territorit të tyre dhe të realizojnë atë komunikim të përditshëm, atë komunikim për cilin ka nevojë sot qytetari. Pasi në totalitetin e tij vërtet ne flasim për ide madhore, ide zhvilluese, jo të gjithë i përthithin dhe i perceptojnë, madje kërkesat e njerëzve ndonjëherë janë aq thjeshta sa ne harrojmë që janë thjeshta dhe mundohemi të flasim me gjëra të mëdha. Ata duan vetëm atë begenisjen e domosdoshme, vetëm dëgjimin e hallit dhe problemeve të tyre, ndërkohë që angazhimi ynë duhet të jetë për zgjidhjen e saj dhe për dhënien e këshillës domosdoshme për zgjidhjen e këtij problemi. Sigurisht, një politikan është i zoti ai që sjell investime, ai që bën rrugë, ai që ndërton infrastrukturë, ai që zbukuron qytetin, ai që hap vende pune dhe që tërheq ose inkurajon biznesin qytetin e tij, por një drejtues i mirë është dhe ai që ruan përditshmërinë e jetës normale të bërit një jetë mëse të lidhur me qytetarët e tij dhe jo të shkëputur duke bërë një drejtim zyre dhe duke bërë në këtë rast jo drejtim se s'po flasim për drejtimin, një fushat nga zyrat, një fushat nga kamerat, një fushat nëpërmjet medjave. Jo, unë do isha për fushatën konkrete, reale të kontaktit përditshëm me ata njerëz që nesër do ta besojnë në drejtimin e bashkisë. Duhet themi që problemet dhe hallet e qytetarëve, të bashkive, të njësive të caktuara shprehen në mënyrë të koncentruar pikërisht në mënyrën si menaxhohet një bashki,
Vërtet, zgjedhjet politike janë të rëndësishme, por për qytetarin më të rëndësishme se zgjedhjet politike janë zgjedhjet bashkiake. Madje në ato krahasimet e mia, unë kam thënë që një qytetari që është nga Elbasani ose diku më larg, i takon një herë në 4 vite të trokas në dyert e ministrive, por i takon një herë në 4 ditë trokas në dyert e bashkisë për të zgjidhur gamën e problemeve që e lidhin atë me drejtimin e njësisë vendore. Prandaj unë do doja që kandidati me një herë pas shpalljes të tij të realizojë këtë ngjizjen me qytetarët, këtë lidhjen e tij sikurse strukturat të organizojnë këtë lloj fushate kapilare, duke promovuar vlerat e kandidatit, duke promovuar vlerat e ideve të tij, vizioneve të tij, filozofisë të tij për mënyrën se si ai pretendon ta qeverisë pikërisht qytetin. Prandaj është e rëndësishme që të shpallen sa më herët të mundur zoti Boçi. Thash variantet ekzistojnë, në rastin e kandidatëve 3 koha është një element i çmuar, koha është flori sipas shprehjes, sepse kandidati duhet të bëhet i njohur me qytetarin, në rastin e kandidatëve politik, njerëz të promovuar, njerëz të njohur, sigurisht koha mund edhe të ngushtohet edhe mund të arrijë edhe limitet e saj të bërjes fushatës. Tani këtu ka ide dhe mendime të ndryshme, unë personalisht do isha për daljen e hershme të kandidatëve me qëllim që dhe para përgatitjet, që janë element shumë i rëndësishëm për zgjedhjet, të jenë në lartësinë e duhur për të përgatitur në pas edhe një strukturë zgjedhore e cila kërkon shumë energji, kërkon një angazhim tërësor, jo thjesht personal, por dhe të strukturave. Dhe një punë e përllogaritur mirë është më efektive se një punë e cila ndjek nxitimin e ditëve dhe të orëve që ikin me shpejtësi përgjatë asaj, themi, periudhe 30 ditore të bërjes së fushatës. Dhe në këtë rast, meqense më insistoni në pyetje, jam, do të them, përkrahas idesë së daljes së hershme të kandidatëve, pra në ato kohra që unë i quajta normale dhe jo të vonesës së tyre. Por gjithmonë kushtëzimi strategjik i përplasjes me kundërshtarin është element shumë i rëndësishëm dhe zakonisht partitë politike presin, domethënë, kush do dali pari në atë mbi llogoren që të marrë edhe goditjet e para dhe kjo është një luftë nervash në këtë rast dhe një luftë, themi, të papriturash që ka atë bukurinë e magjinë vet, por që sigurisht ka dhe defektet e veta, sepse në fund fare ajo koha është aq e shkurtër sa dhe kandidati vet e ka ritmi dhe nuk e kupton më pas se çfarë duhet bëj dhe çfarë la pa bër 24 orë para në rastin e Durrësit për shembull e dim se kush është kandidati për rasti i Zoti Dako domethënë është Zoti Dako është nuk mund nuk mund ta them nuk mund ta konfirmoj për arsye sepse është jashtë interesit ton politik. Ne jemi të fokusuar më shumë tek kandidati ynë, tek vlerat e tij dhe në fakt përmendja Zoti Dako është në logjikën që është kryetar bashkie, sikurse ka shumë kryetar bashkie që përfaqësojnë Partinë Socialiste që kanë pretenduar të jenë përsëri në përsëritje të mandatit tyre, në këtë mandat jo më me territorin e kufizuar të qytetit, por në një territor të një bashkie më të madhe që ka përfshirë në gjirin e saj dhe komuna. Dhe normal që opcioni i parë është drejtuesi i njësisë bashkiake kryesore, por opcionet e tjera janë dhe Partia Socialiste nuk është se është prehur për kandidat. Brenda saj ka një luftë të hedhshme politike, kandidatësh e reflektuar kjo edhe në raportet e ndryshme që kryeministri ka ndërtuar me drejtuesit lokal. Dikur situatat kanë qenë krejtësisht të ndryshme, të përmbysura, ishin drejtuesit e pushtetit lokal, ata që kishin më shumë pushtet se sa rama brenda Partisë Socialiste, për shkak të mbështetjes financiare që ofronin dhe për shkak të mbështetjes me burime njerëzore që ofronin, për ato aktivitete politike që i ka të domosdoshme një opozit, por tashmë raportet kanë ndryshuar, sigurisht ai që kërkon drejtoj e të vendos fatet e tyre, ai që kërkon të manipuloj edhe brenda Partisë Socialiste, është vetë kryetari Partisë Socialiste, vetë kryeministri, i cili ka dëshmuar përgjatë kësaj periudhe që ka preferenca caktuara, dikë e godet,
dikë e fut në sjetull e mbron. Sër procedime, një sër dorëheqjes. Procedime ka pasur, më thënë, në tip maskaradash, marrëdhënies, mosmirënjohjes politike sepse ka shumë element brenda se brenda elementit politik unë do përjashtoja në asnjë moment dhe elementin njerëzor. Dhe me sa duket edhe në rastin ndoshi edhe në rastet e kryetarëve të bashkive ka një lloj, më thënë, ekzistence mosmirënjohje politike dhe njerëzore në gjykimin tim personal në raportet që vetë kreu i PS-s ka ndërtuar me të gjithë këto përfaqësues, pasi dhe tek lokalet ka kontributor shumë të fuqishëm, njerëzish që kanë dhënë kontribut për gjatë këtyre viteve, jo vetëm votash, por edhe njerëzish, edhe fash edhe burimesh financiare, dhe çuditërisht ata janë më të penalizuarit, sot pikërisht nga personi që kanë mbështetur me fuqinë ekonomike dhe fuqinë, themi, emocionale tyre. Dhe këtu kemi të bëjmë një lloj pabesie politike, mund ta ndërfusim në terma të moralit këtë lloj sjellje, por që në një analizë shpejtë shumë evidente, kam rastet, domethënë këtu në konsiderat rastin e Vlorës për një ndërtim ose dy ndërtime sigurisht, raste të tilla si në Vlorë që janë penalizueshme, unë jam dakord për penalizimin, por drejtësia, ligji është i barabartë për gjithë, le të penalizohen gjithë. Ka shumë raste të tjera, sikurse ka dhe në Durrës. Dhe unë nuk jam qytetari i Durrësit, por ama e di shumë mirë që edhe ndërtimet janë jashtë parametrave teknik, mjafton një vështrim i thjeshtë për ta kapur dhe akuzat bëhen për Vlorën, bëhen për Peshkopinë se është i djathtë, bëhen për dikë tjetër se kërkon ta përjashtojë nga kandidimi dhe të fusë një element për të bërë një marrëveshje brenda PS-s si në rastin e Fierit dhe nuk ekziston një penalizim për shembull për kryetarin e bashkisë Durrës. Jo se ekziston në një manie jona për të luftuar kryetarin e bashkisë Durrës, ne po flasim për parimin e funksionimit të drejtësisë në Shqipëri. Ndërtime tilla, ndërtime pa leje, ndërtime jashtë kritereve ka kryer dhe ata autorët më të mëdhej të themi katrahurës ndërtimore në Shqipëri, po del, domethënë sipas vetë akuzave që ngre Rama që nuk janë përfaqësuesit e Partisë Demokratike që e kanë bërë, por janë përfaqësuesit e tij vendor. Është Fieri, është Gjirokastra, është vetë Durrësi, por i pacënuar, sikurse janë edhe bashkitë e tjera, sikurse është edhe Korça, sikurse janë edhe bashkitë e tjera ende të pa penalizuara, sepse pretendohet që i ka marrë në mbrojtje vetë kryetari i PS-s, i cili kërkon të ti rikandidoj dhe disa tjerë kërkon ti përjashtoj, ndonjërin edhe me presion dorëheqës, siç ishte rasti i Pogradecit, ose raste të tjera të dorëhequra nën tavolinë për mos kandidim, siç është rasti i Beratit. Pra, e kemi gjithë koloritin e sjelljes në, themi, me standardet ndryshme të Ramës, në raport me njerëzit që e enturojnë, dhe kjo mënyrë sjellje, kjo mosmirënjohje politike, në fakt që është çështje e brendshme e Partisë Socialiste, është reflektuar në një masë madhe edhe në mënyrën e sjelljes ndaj Doshit, i cili dihet që dikur ka qenë mbështetësi më i madh i Ramës, bashkë me Frokun ishin ata personat ose aktorët kryesor që lançuan ose organizuan atë lloj fitore të Partisë Socialiste në zonën e Veriut. Dhe në fakt, ajo që ata korën nuk ishte e barabart me atë që mbollën. Me gjitha të, ne e thamë, to janë çështje përplasjesh, klanesh, interesash, kriminale, të ngjizura dhe të futura në këtë lloj majorance, pikërisht me iniciativën e arkitektit kryesor, që është Zoti Rama, e reflektuar kjo, jo thjesht në inkriminim të parlamentit, por dhe në inkriminim të administratës për te parlamentit, në inkriminim të pushtetit lokal, që është një faqe e cila do hapet dhe do denoncohet në vazhdimësi, dhe të administratës shtetërore, që ne e kemi bërë dhe vazhdojmë ta bëjmë duke dhe në raste konkrete për inkriminimin dhe të vendosjes në strukturat e larta të administratës të njerëzve me precedent penal. Sigurisht që se u zgjeruam në... Do ta merrni parasysh besojnë vendosjen e kandidatëve. Sigurisht që do e marrim parasysh, gjithmonë ballafaqimet janë, do thënë, duhet të jenë konkurrente dhe nuk mund dhe nuk duhet të ketë diferenca të mëdha, pasi edhe serviria që bëhet para votuesit duhet të jetë në bazë të vlerave. Sigurisht ne kërkojmë që njerëzit tanë të jenë bartës të vlerave më të mëdha,
Dhe prandaj është ajo pritja në këtë rast, dalja një kandidati i cili ballafaqon një kandidat tjetër që reflekton në vlera në cilësi më të madhe se kandidati i Partisë Socialiste. Por gjithsesi presim dhe shohim se si do rrjedhin edhe ngjarjet që janë duke rrjedhur janë shumë kushtëzuese për zgjedhjet lokale. Vetë nxitimi i Ramës për të mbyllur në një shpeci, në një kohë rekord çështjen Meta, çështjen e porositjes së vrasjeve nga Zoti Meta, ka të bëjë pikërisht me afërsinë e zgjedhjeve lokale dhe me frikën e barazimit ose të themi të vendosjes në një datë të zgjedhjeve të parakoshme me zgjedhjet lokale. Është një mas që duket që ka brenda trysnin politike me qëllim paketimin e kësaj ngjarje dhe zhdukjen e saj nga opinioni publik dhe zëvendësimin e saj me një ngjarje tjetër siç janë zgjedhjet lokale. Në fakt unë përsërisë, sikurse e thash në fillim të emisionit, që kjo është vetëm situata e hapjes së kësaj kutie pandore, krimi në këtë lloj majorance dhe interesat do fillojnë kriminale të shfaqen në forma akoma më evidente për publikun, sikurse në forma më konfliktuale për vetë këtë lloj majorance. Është ai vetë që ka gatuar këtë lloj katrahure dhe është ai vetë që do marrë shijen e hidhur të kësaj katrahure politike që ka bërë, të paralajmëruar nga ne, por të padgjuar në ato momente kur ne e kemi ngritur si problem dhe themi të zbuluar tashmë në vazhdimsinë e ngjarjeve të fundit. Dhe duhet themi shumë sakt që shpesh flitet për kauzën tonë, shpesh flitet për protestën që ne organizuam sot, që kemi organizuar që do organizojmë, që kauza jon është që duhet ik Meta, jo ka të bëjë me ikjen e personave të inkriminuar pikërisht nga radhët e parlamentit, nga radhët e administratës, nga radhët e pushtetit lokal. Dhe kjo kauzë e jona është e villuar komo përpara dhe nuk ishte çështja Meta e porositjes vrasjes, ajo që hapi kauzën tonë. Kauza jon ishte tashmë e shprehur, e artikuluar, e vazhduar dhe ishte Meta që doli para kauzës sonë dhe nuk ishim ne që krijuam kauzën në bazë të çështjes Meta. Për këtë duhet jemi shumë të qartë, prandaj unë them që çështja e protestave, çështja e dorëheqjes së kryetarit të parlamentit, çështja e denoncimit për krahas që i dha numri 1 i qeverisë, pikërisht Zotit Meta, duhet vazhdoj të denoncohet dhe do vazhdoj, domethënë të ngrej atë val protestës qytetare që është një protestë reale që ka midis shumë kërkesave të karakterit ekonomik dhe këtë kërkesë me karakter moral dhe politik. Ludi Boçi, a keni parashikuar faktorin LSI në këto zgjedhje lokale? Keni parasysh se në zgjedhjet e kaluara të kishit në favorin tuaj, tani është kundër jush? Sigurisht në matematikën e votave nuk është se është një lumturi e madhe të bësh llogari me pa një forcë politike e cila ka një set votash caktuara, pavarësisht rritjes artificiale të mënyrave që presupozohet që ka përdorë, që janë denoncuar se janë përdorë, dhe në këtë rast ne llogarit i bëjmë me negacion, duke i përllogaritur si vota që janë në krah të Partisë Socialiste, por ne jemi në zgjedhje administrative, nuk jemi në zgjedhje politike, dhe unë pretendoj dhe besoj në mençurinë e qytetarit shqiptar, i cili nuk mund ta harxhoj votën e tij, besimin e tij kot, sipas themi rastësive që ndodhin në ditën e zgjedhjeve, sipas miklimeve që ofrohen nga forcat të caktuara politike, por unë besoj që ai do ditë të zgjedhi në rreshtin e kandidatëve të paraqitur kandidatin më potent dhe ai që shpreh më mirë cilësitë që ai kërkon dhe ai që shpreh më mirë dëshirat dhe kërkesat që ai kërkon gjej ke drejtuesi vendor. Prandaj edhe kjo është një ndër arsyet që ne do jemi shumë të kujdesshëm në selektimin e kandidatit kryesor. Zgjedhjet administrative kanë specifik, e kemi thënë, po e them për ripërsëris dhe do jetë figura e këtij kandidati i cili do të rreq njerëzit e lëkundur, ata njerëz që zakonisht bëjnë edhe ndarjen finale të numrit të votave dhe të animit të peshës së fitores. Pasi vërtet këta i kanë bërë hesapet, si pas hartës, por shumë hesape i kanë bërë pa hanxhin. Dhe në këtë rast hanxhiu është vetë votuesi, i cili e di mirë si ta
jap votën e tij, ka kaluar një përvojë shumë të madhe, nuk është më impresionuar nga i frymëzimi politik, zgjedhjet janë lokale, janë administrative, dhe këto element do ndikojnë që vota të shkojë tek njeriu i duhur, ke drejtuesi i duhur, krahas asajt që ne themi ke forca politike e duhur, e cila sot po kërkon të dalë me ofertën e besueshme, e cila sot kërkon të kthejë shpresën shqiptarëve, e cila sot ka denoncuar pikërisht të varrosin e shpresave shqiptarëve nga kjo majorancë që mashtrimin e ka ngritur në art, por jo vetëm në art, e ka ngritur në elementin kryesor të mënyrës së ekzistencës së saj, çka do thotë që në asnjë moment ne s'duhet presim që do heqë dorë nga mashtrimi, që në asnjë moment ajo do heqë dorë nga propaganda, përkundrazi, do shtoj mashtrimin, do shtoj propagandën me qëllim që të devijojë atë që është finale në një demokraci, që është vota e qytetarit. Pavarësisht, unë e kam thënë që vota është e dëmtuar në ndarjen numerike të votave që është bërë si pas hartës, por unë besoj, ne besojmë si Parti Demokratike në refleksionin pozitiv të qytetarit, në refleksionin e revoltës së qytetarit, ndaj mashtrimeve të kësaj majorance dhe të refleksionit pozitiv ndaj vlerave që ne do i paraqesim. Pasi alternativa jonë, qoftë njerëzore, qoftë ideore, qoftë ajo e vizioneve, do jetë alternativa më pozitive dhe më afër problemeve dhe zgjidhjeve që kërkon sot qytetari për familjen e tij, për veten e tij, për të sotmen, për të ardhmen, për prindrit e tij, për fëmijët e tij. Dhe bëshëm falenderoj që të kisha sot emisionin me ju. Dhe unë ju falenderoj. Të nderuar të shikues, kjo ishte këndvështrim për sot. Ishim me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Luciano Boçi. Bashk diskutuam për protestën e sotme në Durrës, çështjen ndoshi si dhe zgjedhjet e ardhshme lokale. Unë ju lë takim të mërkurën e ardhshme në orën 21. Natë mirë.